Ina pet në poni video që së sotin gjysh 3 së mërgjume, kërkoj folje, shpetnisht, ke publikut e në përshkak se shumë njerë që ka pritë që sëne. Po, se ti një që është në rejnë TikTok edhe pija për bëjkat vetën edhe më nga të mund shumë edhe më fëndu shumë edhe më shtenë me bo një sen që sot dhëtë me bo. Por ato se më razgjumi si për ata, ju kërkoj folje për ata që i kam qitë këto me edhe se më dhëtë që i kom lëndu në është shumë familje. Ju kërkoj folje shpetnisht, së mërgjumi kër e di që që ka ndodhë dhe vidjet e mija kërpisha. Po ma ka shkatru jetën dhe njerëzit e prisht, mocat e zeza më dërën rruga dhe me lëndun, shumë me lëndun. Po shkak se këta kejt për mënurën më mërgjumë, po s'ka në kujtë kur. Ju betona që s'ku me ndonë ma kur koqët i shka keqë shtu për shkak se. Rëgdoni e mas që e kom shtin kry, ndohë që i të të shkja edhe një terapite të bëj, për shkak alkoholit, për shkak mërzis, për shkak vetën të najtë edhe. Jo dini që mësi ku mojt kogjum shefti, ku më kalëzhu gjithë në drejtë që jem ditë e natë shtu vetën, zdalë pak jam e jo, zdalë. Për shkak se shumë mërzit në dhe gruja, kam shumë probleme në gru, dhe më thonë që i të marë dhejtë e me akit që jem mitë vetën, nuk du tjetër gru, në du veç gru në temë, asë një gru tjetër nuk e du. Edhe, kje nuk është edhe mirë dhe gru jam i po këtu sena dhe di që e kom lëndu dhe ma shumë, për kalëzhe asoj që një me, unë jem rrugat që, pa konu në njerë heqë. Po këto mocat e zëjza, këta njerëzit e poshtë.